Dalëngadalë po pozicionohen, pothuajse të gjithë të pranishmit për të bërë kështu dhe foton familjare, një foto që përfshin të gjithë liderët, të cilët janë prezent sot, pikërisht për të zhvilluar samitin e 6 të komunitetit politik europian, ku i dedikohet sigurisë, qëndrueshmërisë, fuqizimit, konkurrencës, sigurisë ekonomike, të rinjve dhe vizionit apo gjetjen e mënyrave se si do të veprojë Europa në një botë të re, duke iu referuar kështu dhe ndryshimeve dhe asaj çfarë po ndodh në gjeopolitikë. Mirë, dalëngadalë duket se janë pozicionuar të gjithë liderët për të marrë pjesë në këtë foto familjare, e cila i paraprin kështu edhe sesionit të parë të diskutimeve. Shohim që janë ndarë në disa rreshta në fakt. Në mënyrë që të kemi edhe një panoramë të plotë.